Do të shkojmë në një lidhje me Skype me Taulan Tumuko, studiuesi epidemiologjisë është në Zvicër. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Taulan. Mirëmëngjes pranvera. Mirë, si duket situata sot në Zvicër? Përpara se të kalojmë tek një analizë të situata në Shqipëri. Besoja qetë, faktikisht kemi pasur një kohë shumë të mirë, por sot me sa duket koha është rrentur, edhe për sa i përket koronavirusit ne fillojmë që një pjesë e shoqërisë të hapet nga të filloj jetën në datën 27 prill, pra të hënën e ardhshme. Dhe ndërkohë, domthonë sikurse kam përmendur edhe më parë, ne nuk është se jemi të izoluar, sikurse në Shqipëri mund dalim çdo moment jashtë edhe pa asnjë problem. E kuptoj. Mirë, ndërkohë, nëse ndalemi tek situata në vendin tonë, si të duket që ndërsa jemi gati në javën e 6, pra kemi më shumë se një muaj e sa që jemi nga rasti par i konfirmuar me COVID-19, janë 584 raste të konfirmuar pozitiv, ku 327 pacientë janë të shëruar. Çfarë tregojnë këto shifra për Shqipërinë? Në radhë e parë, gjithmonë duhet përshëndetur vendimi i qeverisë që mori masën e karantinës kombëtare me qëllim për të kontrolluar pandeminë ose epidemin varësi të numrave. Por, nga ana tjetër, kjo është një instrument primitiv që është shumë i rëndësishëm në fazat e para të kontrollit të pandemisë, por që më pas duhet të pasuar me masat e tjera që janë masa më inteligjente. Unë nuk besoj që numri 585 reflekton në realitetin në Shqipëri, besoj që numri është shumë i madh, sikurse në çdo vend të botës sot. Për shembull, në Zvicër mendohet që prevalenca të jetë diku te 3%, pra 3% e popullatës të jetë infektuar. Në Itali mendohet diku te 8%, ka zona apo qytete caktuara në Gjermani që mendohet deri në 15% e shoqërisë të jetë infektuar, dhe prandaj është e rëndësishme të bëhen testime, një numër më i lartë testimesh, për nga ana tjetër edhe testi serologjik, të çfarë mund të na mundsoj të kuptojmë praktikisht sa përqind e shoqërisë është e infektuar, dhe në këtë mënyrë për të kuptuar nëse ato numra vërtet bëjnë sens, që ato numra rezultate që kemi apo është një realitet krejt tjetër. Po, por ndërkohë, domethënë nëse do të kishte raste të agravuara, pavarësisht estimeve do të ishin bërë të ditura, kam përshtypjen. Pra, edhe nëse një pjesë tjetër e popullsisë ka kaluar, ato nuk kanë pasur simptoma të rënda ose nuk kanë pasur problematika. Pranvera, ne duhet kemi parasysh që në Shqipëri ka një mungesë të kulturës së kujdesit shëndetësor për moshën e tretë. Në shumë raste edhe më para nuk është se mosha e tretë ka një kujdes theksuar shëndetësor, dhe shumë vdekje konsiderohen vdekje natyrale në Shqipëri pa u ekzaminuar. Gjova për shumë një gazetarin Çani që thoshte për Shkodrën që më shumë se 60% e persona që kishin ndruar jetë gjatë muajit mars në Shkodrë ishin konsideruar vdekje naturale, pra nuk ekzaminohen nga ana epidemiologjike. Dhe në momentin që nuk ekzaminohen dhe nuk hetohen, sigurisht që të dhënat nuk mund të konsiderohen si shumë të sakta. Dhe ky nuk është vetëm një problem i Shqipërisë, ky është një problem i shumë vendeve sot, për shkak sepse u gjendën përballë një situate që i kapi të papritur. Dhe nga ana tjetër, në Shqipëri theksohet edhe më shumë problematika, pasi çdo gjë është fokusuar në Tiranë. Ne kemi për momentin vetëm një laborator që është po në Tiranë që bën ekzaminimet, dhe nga ana tjetër dy spitale që marrin pacient COVID. Pra, duke konsideruar këto faktor, sigurisht që edhe duke shikuar kurbën epidemike në Shqipëri, e cila është praktikisht një kurbë e sheshtë që nga momenti i fillimit të masave në datën 10 mars, çka tregon që çfarë nuk reflekton një kurbë të një pandemie ose epidemie. Duhet kemi parasysh që 2-3 javët e para pas marrjes së karantinës apo pa arrestit kombëtar, sikurse konsiderojmë në Shqipëri, ne duhet shikonim një rritje eksponenciale të rasteve, ndërkohë që ne kemi parë gjithmonë raste që variojnë nga 6 deri në 28, edhe sot që ne kemi donë që supozohet në një javë në 6 karantinës të mos kishim raste as pak, ne kemi diku tek 22 raste kanë qenë ditën e djeshme. Që është i njëjtë, madje është më i lartë se javët e para, se ditët e para pas arrestit kombëtar. Çka do thotë që nga ana logjike nuk bën sens, sepse do thotë që pse morëm karantinën, si me karantinë, si para karantinës numrat njësoj kemi, madje një javën e parë pas karantinës kishim dhe numra më të ulët. Do thotë që s'na duhet karantina. Kjo faktikisht nuk është e vërtetë, po dua të them që numrat në Shqipëri nuk bëjnë sens logjik, matematikor dhe statistikor, dhe nga ana tjetër nuk justifikojnë masat e rrepta që qeveria vazhdon ende të marrë. Si mund të mbash fëmijët 6 javë të izoluar në shtëpi dhe të mos i nxjerrësh, dhe të mos kenë mundësi fëmijët të dalin qoftë 30 minuta apo 60 minuta çdo ditë?
A e dini ju që sot sam studime për të regojnë qdo dinëm shumë që fëmijet kanë një probabilitet më të ullët për të infektuar, krasuar me të rriturit, e për më tepër me moshën bi 65 vjetë që është edhe grupë moshën rrezik. A e di që vëre shqiptare me sa pasojat e rënda vjen izolimi fëmijëve dhe mundësia e mos kontaktit me natyrën dhe nga nga tjetër të shtosh në ngarkesën mësimore që ata kanë për mes mësimit online. Pra, po hapja në këtë moment si duket, sepse mua sot Aulant për të ardhur nga shtëpia deri në punë është dashur 50 minuta, kishte një trafik të tmerrshëm sot në Tiranë. Po, prandaj, unë prandaj them që arresti kombëtar në Shqipëri është një, nuk e di çfarë them, është një instrument jo mirë menduar, sepse çfarë ndodh? Ju izolon shtunën të diel në shtëpi, nuk ju nxjerrin. Pastaj të hënën dalin të gjithë në të njëjtin orar, duke rritur dëndësinë dhe e popullatës që janë afër njëri tjetrit dhe për më tepër mundësinë e transmetimit të infeksionit. Dhe prandaj ne shohim një kurb horizontale, sepse ne parandalojmë një ditë apo dy ditë dhe lëmë për 4-5 ditë që njerëzit të transmetojnë virusin pa asnjë problem. Pra, këto nuk janë masa të mirëmenduara dhe të bazuar në evidencë. Këto nuk janë masa të planifikuara nga studiues. Të nuk janë masat planifikuar nga persona që punojnë në parandalim dhe në shëndet publik. Të duke që janë masat të pas të duara mirë dhe që mesa duke të vlejnë për propagandë dhe imazh Facebooku apo në media, por as pak që të ketë një... Taulant, ka sot që flasim një analizë që përcakton nëse ti e ke kaluar apo jo COVID-19? Po ka shumë teste serologjike që edhe po aplikohen, nuk... Që është i vërtetuar që nxjerr një rezultat pozitiv, flasë, që merret për bazë. Do të kemi parasysh që çdo test vjen me disa parametra që janë specificiteti dhe sensitiviteti. Pra rastet, domthonë ka parametrin që tregon sa prej rasteve pozitiv janë vërtet pozitiv dhe sa prej rasteve që janë negativ janë vërtet negativ. Dhe nuk janë të, dhe edhe në sëmundjet të tjera, si kurse diabetis, sëmundjet kardiovaskulare, të gjitha testet që ne bëjmë, kanë këto parametra, dhe jo të gjitha testet janë 100% sakta. Edhe në rastin edhe e koronavirus, e COVID-it, janë disa teste në treg, jo të gjithë kanë parametra shumë të mirë, pra kanë probleme, kanë një specificitet dhe sensitivitet të ullët, por që mund t'jen instrumentat mirë për të bërë studime prevalence, pra për t'i dhënë shtetit një hapësirë për t'kuptuar se në çfarë gjendje jemi, pra sa përqindje popullatës është e infektuar dhe sa funksionale mund t'jen masat ndryshme që mund të ndërmerren dhe planifikohen më vonë, dhe më pas mund të ndiqen me testet tjera për të shikuar se si me përqindjen e infektimit përmirësohet prognoza, kemi shtrime të shumta spitalore, për shembull pranvera, nëse ne sot kemi nga data 10 mars deri në datën 21 prill, pra gati 6 javë, kemi 30 persona që kanë 26 persona që kanë ndruar jetën nga COVID. A është kjo një numër që justifikon masat e rrepta në Shqipëri? Pra, dhe a janë nga COVID apo janë me COVID? Është pyetja. Kjo është një tjetër diskutim, po le të marrim sikur janë të gjithë e kanë shkaku kryesor i vdekjes është COVID. Le ta marrim të mirë qenë, nuk po e vë fare në diskutim. A mund të justifikohet një shtet si Shqipëria me 26 persona që kanë ndruar jetë me këto masa ekstreme? Për mua jo. Por kjo është këndvështrim im personal, ë, sepse kjo është këndvështrim statistikor dhe don që bazohet në evidencë. Pra masat merren në varësi të evidencës. Nëse shteti mua më thotë që sot unë ta garantoj që ka pas vetëm 26 persona që kanë ndruar jetë, atëherë shteti sot nuk ka asnjë justifikim që të shpalli dhe gjendjen e emergjencës, madje është e turshme për këtë shtet ta bëjë gjë. A, nëse na kemi një realitet tjetër që nuk na tregohet, atëherë eja dhe të punojmë të gjithë bashku që të kuptojmë realitetin dhe ndihmojmë qeverinë. Sepse ne vetëm vitin e kaluar nga janari deri në mars kemi pasur mbi 6200 raste personash të cilët kanë humbur jetën në vendin tonë nga janari deri në mars. Dhe nëse në 6 javë ne kemi vetëm 26 pacientë të cilët kanë ndruar jetën nga COVID, tani mua më duket e pajustifikuar bllokimi i gjithë vendit në këtë situatë. Pikërisht, prandaj po them që numrat nuk bëjnë sens dhe masat nuk merren varësi të numrave që raportohen. Këtu ka një paradoks të jashtëzakonshëm. Një,
Ose kjo është e vërteta dhe masat nuk, dhe këto numra nuk justifikojnë masat. Por thonë që me këto masa ne kemi parandaluar për masat. Jo, nuk është e vërtet. Që mund të ishin shumë herë më të mëdha. Nuk është e vërtet, sepse pikërisht kjo puna tregon që në qoftë se ne 2 javë, 3 javë, pas bllokimit izolimit, po. Po, pas bllokimit kemi pasur 15 apo 16 vdekje, këto do të ishin pasojat e Covidit. Pasi 2-3 javë pas karantinës, pra pas izolimit, ti shikon pasoja çfarë ka ndodhur më pas. Dhe sot, momentin që ne flasim, që janë 6 javë, duhet dim në qytetarë shqiptarë që nga momenti infektimi deri në momentin e një personi ndroi jetë, kalon 31 ditë. Kjo do të thotë që numri i vdekjeve që ne kemi sot janë në reflektim i realitetit para datës 10 mars. Pra, në qoftë se ne kemi lënë shoqërinë të hapur në datën 10 mars dhe kemi 30 vdekje nga ajo realitet, atëherë pse ta mbajmë të izoluar vendin? Pastaj është tjetër gjë, në qoftë se qeveria ka numra të tjerë që nuk reflektojnë këto numra, që janë krejtësisht ndryshe nga këto numra, atëherë ja ne diskutojmë. Por me numrat zyrtarë që na jepet, që unë i kritikoj dhe them që nuk janë të vërteta, qeveria insiston janë të vërteta, atëherë i them: më thuaj, si është e mundur të mbash vendin në izolim dhe në emergjencë kombëtare me këto numra? Nuk ka asnjë shkencëtar në botë që japi një argument logjik të izolimit të vendit, të vazhdimit të izolimit të vendit me këto numra. Mirë, për sa i përket teorisë që ky është një virus i cili nuk do të zhduket, do të bashkëtoj bashkë me ne, të gjithë ndoshta do ta kalojnë këtë më vonë, çfarë tregon kjo në një vend si Shqipëria, sepse do vi avar, un thash sot kishte trafik edhe një pjesë e mirë njerëz që kishin dalë. Po kështu do të vazhdojë dhe do fillojnë të zhbllokohen sektorë të ndryshëm të ekonomisë dhe njerëzit do dalin normalisht, duhet të fillojnë shkolla, duhet të ketë një rihapje. Çfarë do të ndodh? Ne do të prekemi, por apo jemi prekur dhe nuk e di mende, se mund të kemi qenë edhe pas simptoma, por mund ta përballoj sistemi shëndetësor më vonë, pra çfarë do të ndodh? Çfarë si duhet ta kuptojmë këtë situatë në Shqipëri? Kjo është shumë e rëndësishme të qartësohet. Ideja është e tillë që ka dy qasje sot në botë për mënyrën se si mund të vazhdohet. Një qasje është që pritet për vaksinën. Por vaksina mund të kërkoj 2, 3 dhe 5 vjet. Vendet nuk mund të qëndrojnë në izolim total për 2, 3 apo 5 vjet, dhe për më tepër që ne nuk do i dim kur pasojat afatgjate të një vaksine. Madje, që ta bëjë dhe më të qartë për publikun, pavarësisht se ne kemi një vaksinë gripi, vdekshmëria nga gripi vazhdon të jetë në numra të lartë, apo jo, pra njerëzit vazhdojnë të vdesin nga gripi. Mundësia e dytë që po bën edhe disa vende për shkak të Suedinë është që besojnë te imuniteti i tufës ose besojnë që efektet e virusit nuk janë aq negative sa edhe promovojnë, përveç se mund të jenë efekte shumë të rënda në moshën e tretë. Pra, lejojnë jetën të vazhdojnë normalisht me masa distancimit social, pra të moderuara, pra jo grumbullime mbi 50 veta etj. Dhe nga ana tjetër një kujdes të theksuar për moshën e tretë, pasi ata janë grup mosha më në rrezik sot. Nëse unë shikoj statistikat këtu në Zvicër, vëmë re që ka një rritje të mortalitetit gjatë tyre ditëve dhe javëve të fillim të muajit të vitit 2020 në moshën mbi 65 vjeç. Ndërkohë që në moshën 9-65 vjeç nuk ka rritje të mortalitetit krahasuar me vite të tjera dhe me pritshmëri. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që praktikisht mosha 9-65 vjeç nuk është e ka një rrezikshmëri të lartë për mortalitet. Sigurisht që kjo nuk do thotë që të gjithë fillojnë jetën, pasi një pjesë e tyre mund të shfaqin simptoma dhe prapë mund të ngarkojnë spitalet. Por kjo do thotë që duhet bërë me masat të distancimit social, me masat e higjienës dhe sigurisht edhe më fleksibilitet në punë. Kush ka mundësi të punojë nga shtëpia, mund të punojë nga shtëpia, mund të bëhet që edhe brenda një kompanie një javë punojnë në kompani, një javë punojnë nga shtëpia, një pjesë e stafit. Gjen strategji të ndryshme për të funksionuar, por jo të penalizosh dhe të paralizosh gjithë sektorët. Pikërisht, dhe për më tepër që ka dhe duhet këtë një strategji lokale. Për shumbull, pashet nga gazetarja juaj që në Gjirokastër nuk asë një rast. Gjirokastër, Sarand, Tepelen, asë një rast të shfaqur. Më falë, më shpjego, pse duhet të qëndrojnë këto qytete për 6 javë në izolim total? Dhe pse fëmijët dhe një antar i familjes, do më dhe antar e tjertë familjes nuk mund të dalin nga shtëpia?
Don, kjo nuk e justifikon masa dhe pse duhet të jetë emergjencë kombëtare atje. Don, dhe nga ana tjetër ti bllokosh pacientëve kronik vajtje në spital. Është e pajustifikueshme. Prandaj edhe qasja duhet të jetë lokale dhe për më tepër në Tiranë duhet patur kujdes të jashtëzakonshëm dhe në qytete me rëndësi të popullatës. Konsiderohet që ajri i ndodhur është një vektor i rëndësishëm i transmetimit të infeksionit. Nëse ne do fillonim jetën normalisht, atëre përmes trafikut që edhe ti më përshkruan mua sot, atëre ai ajri i ndodhur bëhet automatikisht mund të bëhet automatikisht një vektor i rëndësishëm i transmetimit të virusit. Pra, pavarësisht se ti mund të respektosh distancimin social, fakti që do kemi ajër të ndodhur mund të infektojë shoqërinë. Dhe prandaj është e rëndësishme që dhe masat merren në nivel lokal të jenë të ndryshme. Pra, në Tiranë mund mendohet për një transport publik më të fuqishëm që të vijë në funksion shoqërisë dhe nga ana tjetër për një kohë të caktuar të ndalohet qarkullimi i makinave. Meqense Tavlan përmendet Tiranën, se në Tiranë deri ditën e sotme kemi 253 raste të konfirmuara në orën 11-12 dalin sërish përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë. Nga 253 raste të cilët janë në total të konfirmuar në 6 javë, ku një pjesë e mirë e tyre nuk kanë pasur problematika fare, janë të qëndrojnë në shtëpi, janë të izoluar në shtëpi, thjesht kanë nga historitë e kontaktit kanë rezultuar pozitiv. Për 800.000 deri 1 milion banor, po le të marrim 800.000 banor që ka Tirana sot, 0.003% e qytetarëve në Tiranë sot, të cilët janë të infektuar të paktën nga testet të cilat bëhen nga ministria, se mund të jetë shifër shumë e lartë se kaq. Po 0.003% e popullsisë. Po kjo është problemi, problemi është që ne nuk i dim numrat real, pasi duhet kujtoj këtu që në 2-3 javë para të pas datës 10 mars numri i testimeve në Shqipëri ka qenë jashtëzakonisht shumë i vogël. Dhe nga ana tjetër prandaj është shumë e rëndësishme që të bëhen testimet e prevalencës apo serologjike për të kuptuar sa përqind e popullatës është infektuar, por nga ana tjetër për të zbuluar dhe vatra infeksioni që të bëhet më pas bllokimi i zinxhirit të transmetimit të infeksionit. Dhe nëse qeveria është kaq e verbër dhe beson që numrat që ajo ka janë zyrtare, atëherë këto numra nuk justifikojnë masat ekstreme, sikurse me drejt reagon edhe ti po edhe një pjesë e shoqërisë. Pra për një 0.003% për milion banor të mbash një shtet të tërë të izoluar, është e pajustifikueshme në këtë moment pas 6 javësh. Shumë mirë, u bë 4 javë, 5 javë izolim, siç bën gjithë bota, e bën për të planifikuar hapat e më passhëm. Pra, shikon gjendjen, e studion, analizon të dhënat, planifikon masat për fazën 2, 3, 4, sikur se ka bërë Zvicra, pra javën e ardhshme fillon një pjesë e bizneseve hapen, datë 11 maj fillojnë shkollat fillore të hapen, më pas në qershor fillojnë të hapen universitetet e kështu me radhë. Pra, këtë pjesën e izolimit e përdorin pikërisht për të planifikuar masat e mëtejshme. Dhe çdo mas që merret ka një grup ekspertësh, të cilët bëjnë analizimin e të dhënave për të kuptuar efektin që ka çdo mas dhe me qëllim që nesër pas nesër të modifikohen sërish nëse është e nevojshme. E kuptoj. Mirë, Tavlan, do të falenderoj shumë për analizën që bëre në këtë lidhje me Skype me ne. Të uroj një ditë sa më të mbarë në vim edhe punë të mbarë. Faleminderit, është shumë kënaqësi dhe një punë mbarë edhe juve. Faleminderit.